Gjynah Grenelli, Shkëlzen Gashi Tallet me Ish-Emisarin Amerikan. Kosova dhe Serbia arritën dje një marrëveshje për qarkullim me letër njoftime në të dyja vendet, lidhur me lajmin reagoi dhe ishi dërguari i presidentit në Shtetet e Bashkuara për vetë dialogun Kosovë-Serbi Richard Gjynah, i cili tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka arritur marrëveshjen që Hashim Thaçi kishte rënë dakord vite më parë. Kështu pra Albin Kurti ka rënë dakord për çfarë Hashim Thaçi kishte rënë dakord vite më parë. Letër njoftimet nga të dyja palët edhe një herë pranohen, po këtë herë Kurti thot po. Ai po arrin le të shpresojmë do të fillojë të zbatohet në marrëveshjet e tjera të mëparshme, tha Grenat. Ati për këtë deklarat i ka reaguar Shkëlzen Gashi, ish-kryesuetari Albin Kurti. Gjynah Grenelli ka shkruar shkurt Gashi në Facebook me ironi për të. Grenelli një ditë më parë kishte thënë që i kishte kërkuar presidentit administratës Biden që të bëhet ndërmjetësues për çështjen e Kosovës, ndërkohë ku nuk ka asnjë pozicion të tillë.